Për të mësuar shumë, ne do të lidhemi me kolegen e dyshjen në Ornella Joti. Ornella, mi mbrëma atëre si është gjendja momentalisht në pallatin ku razjari. Përshëndetje Andi, atëre për të folur pak më tepër për pallatin, por edhe pami që u transmetuan pak më parë, në fakt ka më shumë se një orë që flakët, siç e shihni edhe në pallati që ndodhet pranë ish parkut të autobusave, janë shuar plotësisht, edhe pse le themi ka ende punon një zjarfikës që ndodhen në kanë hyrë në ambientet brenda të cilat janë të dëmtuar, po bëhet një kontroll dhe një verifikim dhe po shohin aty ku ka vatra të mundshme zjarri, siç duket edhe nga pamjet, po përdorin uja apo edhe materialin specifik për shuarjen e vatrës së zjarrit. Ndërkohë policia le themi ka ngushtuar kordonin dhe ka vendosur le themi shiritin e saj pak para kompleksit ku ndodhet pallati, një pjesë e pallatit që thuajse u doq, janë banor të apartamenteve të dëmtuara, të cilët presin të hyjnë, edhe pse në fakt nga punonjë zjarfikës, por edhe nga drejtues e shërbimit zjarfikës bëhet e ditur që ditën e sotme asnjëri prej tyre nuk do të hyjë në banesat e tyre. Të paktën nga informacionet që kemi deri tani Andi bëhet fjalë për 4 apartamente të dëmtuar tërësisht nga zjarri, mendohet që dyshimet e para në fakt hidhen deri tani për apartamentin që ndodhet në katin e fundit, mendohet që mund të jetë një shkëndijë në një nga pajiset elektrike të apartamentit në katin e fundit, por gjithashtu për shkak të flakëve të zjarrit që morën më njëherë në fasadën e pallatit, ka dëmtime siç mund të shihet edhe në katin e 5 të banimit në apartamentet ngjitur që thuajse dhe mendohet nga punonjësit zjarfikës që janë dëmtuar plotësisht, por ndodh është edhe një apartament tjetër në katin e mësipër, pra bëhet fjalë për 4 apartamente të djegura. Por gjithsesi ekspertiza e ditës e sotme nuk përfundon sot. Punonjësit zjarfikës dhe ekspertët bëjnë të ditur që do të kthehen sërish ditën e nesërme për të verifikuar dhe për të gjetur shkakun, të paktën shkakun që ndezi apo që dha shkëndijën e parë dhe më pas shkaktoi zjarrin në këtë pallat. Ende zjarfikës, policë apo prokuror ndoshta gjetojnë për shkaqet e zjarrit në këto momente? Andi ndjes edhe një herë për shkak të zjarrit. Desha të pyesja, a ka ende zjarfikës apo policë apo edhe prokuror ndoshta gjetojnë për shkaqet e zjarrit? Në fakt Andi brenda objektit të djegur, le themi, të apartamentit që mori flak, ka punonjës ekspert të cilët po hetojnë, vjojnë të hetojnë, jo vetëm punonjës zjarfikës të cilët po kontrollojnë në çdo kat nëse ka ende vatra zjarri, vatra të mundshme zjarri, si ajo që pam pak më parë, por ka edhe ekspert për të hetuar për shkaqet e zjarrit. Ekspertiza bëhet e ditur nuk do të mbyllet ditën e sotme. Ekspertët do të kthehen sërish ditën e nesërme për të parë të gjithë apartamentin. Ndaj banorët thon punonjësit e shërbimit zjarfikës, por dhe ekspertët e tjerë nuk do të lejohet të hyjnë, si ata që kanë apartamentet e dëmtuara, por edhe ata që për fat të mirë nuk janë prekur nga flakët e zjarrit ditën e sotme në këtë apartament në zonën e ish parkut të autobusave. Kam një pyetje të fundit, Ornella, ndodhe shpejt disa orësh aty, a ke mundur të shohësh apo të bizedosh me banor të pallatit? Në fakt kemi biseduar randi me banor, por është e vështirë komunikimi gjatë me ta, sigurisht mirë kuptohet shqetësimi tyre, bëhet fjalë për investimin e jetës së tyre që është banesa, por për fat mirë të gjithë banorët dhe ajo që është kryesorja është jeta, të gjithë banorët janë evakuuar, nuk pati banor të lënduar, ndërkohë që i vetmi i lënduar ishte vetëm një punonjës zjarfikës i asfiksuar dhe i dëmtuar për shkak të tymit dhe gjatë punës së tij për shuarjen e zjarrit. Mësojmë që gjendja e tij shëndetësore është e mirë dhe nuk ka problematika, ndërkohë që gjithë banorët e tjerë për fat mirë nuk kanë pasur probleme. Sigurisht problemi i tyre është sidomos për ata që u janë dëmtuar apo u janë shkrumbuar banesat, është shtëpia dhe investimi, le themi, për banesën. Tashmë ende nuk di edhe shumë herët për të mësuar se si do të rikuperohet kuptoj objekti që është dëmtuar. Ornella Joti, të falenderoj për informacionet më të fundit. Ne do të vazhdojmë të flasim në fakt për flakët që përfshin pallatin.